Regjistrimi i lahutës shqiptare nga UNESCO si pasuri e mbar njerëzimit ka frymëzuar organizimin e një aktiviteti artistik në bibliotekën Marin Barleti në Shkodër, i titulluar Lahuta zyrtarisht në UNESCO Krenari Kombëtare. Aktiviteti kishte si protagonist muzikant nga Shkodra, nxënës dhe mësues të shkollës së mesme të muzikës Prenjakova, si dhe përfaqësues nga Akademia e Shkencave. Kemi zhvilluar një aktivitet pasi kemi kryeveprat e traditës botërore, siç është Xhubleta, siç është qyteti Beratit, dhe natyrisht kemi edhe kryeveprat e kryevlerat tona, siç është Fyjet e Gramshit, dhe ka ardhur një muzikante e cila losin me flautë dhe flet diçka për Fyjet e Gramshit, që është një kryevepër kombëtare, kryevlerë kombëtare së bashku me Hengun. Por shumë e rëndësishëm është për mua Emanueli, i cili lot në violonçel dhe e ka trashëguar lahutën dhe është një nder i madh për qytetin tonë. Emanuel Luka, 16 vjeç, me origjinë nga Thethi i Dugaxhinit, studion për violonçel në Shkollën e Muzikës Prenjakova, ndërkohë që interpretimi me lahutë ka mësuar prej shumë vitesh. Në moshën 10 vjeçare kam mësuar prej gjyshit. Për shembull, unë në Shkollën e Muzikës studioj për violonçel. Edhe kjo është pak e ngjashme, madje edhe kam pas dëshirë me mësu. Edhe ma ka mësuar gjyshi. Për flautistin e njohur Majlinda Spiero, përfshirja e lahutës në listën e UNESCO-s është një nga ngjarjet për të krenuar dhe një burim frymëzimi për muzikën kombëtare shqiptare. Kam ardhur për të luajtur 2 vepra, për të dëshmuar vazhdimin e kësaj tradite në muzikën e kultivuar. Domethënë, çfarë gurret pashtershme që kanë dhe duhet të kenë më shumë kujdes kompozitorët të kompozojnë dhe studiuesit gjithashtu të kompozojnë sa më shumë të mbështetur në këtë pasuri të jashtëzakonshme kombëtare. Vetëm kështu do të ruajmë dhe do të forcojmë identitetin ton kombëtar në muzikë. Gjatë këtij aktiviteti u përshkruan rruga ndjekur për prezantimin dhe regjistrimin e lahutës në UNESCO, si dhe u interpretua pjesë muzikore ku krahas lahutës interpretuan dhe instrumentistë të tjerë të ardhur posaçërisht për këtë veprimtari.